Brenda 20 viteve, jetët tona ka ndryshuar. Ne ndryshojmë, njerëzit dhe vendet ndryshojnë, shumë gjëra ndryshojnë, por gjërat e mira nuk ndryshojnë kur. Për 20 vite me radhë, Cosmodisku ka qenë efikas në lehtësimin e dhembjeve të shpinës për më shumë se 3 milion përdorues kudo në botë. Qëndroni me ne dhe dëgjoni historitë e njerëzve nga vendet të ndryshme të botës të cilëve Cosmodisku ju ka ndryshuar jetën për të mirë. A fost fericirea pe pământ. Ce să zic, pentru mine a fost o nouă viață. Mi-a încăcat volșebne palcică. E to zimiciatele stres. E cum ce i loa ce ne vinde asta. Por vini re, mos e humni ofertën speciale të përgatitur Enkas për muajin shkurt. Cosmodisk ju sjell ngrohtësi gjatë këtyre ditave të ftohta të dimrit. Bashkë me setin Cosmodisk, ju do të merrni edhe ngrohtësinë e lehtë për shpinë Dormo Merino, e dizajnuar që të ngrohë dhe mbrojë shpinën tuaj në vlerë prej 19.90 euro, absolutisht falas. Fillon këtu, boshti juaj kurrizor, qendra kryesore e lëvizjes. Kur kjo pjesë ndjen dhembje, do të thotë se këta muskuj afër kurrizit janë të tensionuar. Dhembja mund të ndryshojë nga shtangimet e thjeshta të qafës e deri tek problemet me lëvizjen. Ka më shumë se 100 arsye pse ne kemi dhembje në shpinë, ndërsa juve ju duhet një zgjidhje vërtet, Cosmodisku. Kënë e komi pričesh, u biti taj nevjeruje, onda vidiš sebe u njima. Jer i mi nismo vjerovali 20 godina. Trebalo nam je 20 godina da me neko ubijedi da to valja, jel? Zbilja nam je pomoglo. Nuk misha me besu, qysh një sen që për duke që ka që i tjesh me ta në nolë vindje, si kur me ta një një sen me dobre, trupi që ashtu të mu është lakë për vindja. Praktik që mujem të kaže këto rëgjiviga, të pshetë si kaže në krengosu boli to, na pevno im pomože. Bo to jest naprawdę wpredona rzecz. Marë ku të shkaj, edhe në pushime, edhe në akraballëk, edhe kur nuk e jeku. Ja të dam isto prashku, vjeshim, Cosmodisku, a dhe që si të spoqtu, co bih dal za prashki, në tak ja sem bohatje, předstihu. Nje Cosmodis přines ulevu a radost. Duke ju falendruar formës dhe mbëzuar të Cosmodiskut, ai funksionon në muskujt e tensionuar përgjatë gjithë boshtit kurrizor, duke stimuluar qarkullimin e gjakut me një mikromasazh që ndihmon në lehtësimin e tendosjes së muskujve. Në këtë set ju do të merrni pjesën e gjatë për boshtin kurrizor dhe pjesën e shkurt për belin. Gjithashtu ju do të merrni një çantë pambuku për të bartur atë, si dhe një broshurë me ushtrime të lehta dhe të thjeshta për shpinën tuaj. Për rezultate më të mira, rekomandohet ta bartni minimum 3 deri në 4 orë në ditë. Pra, pse Cosmodisku është zgjedhja e duhur për ju? Duke ju falendruar formës së tij unike, ndihmon në qetësimin e dhembjeve të shpinës në mënyrë natyrale. Klinikisht është testuar dhe kualifikuar si pajisje mjekësore e klasës së parë, i përshtatet cilës do formë të trupit. Është investim për tërë jetën. Ju do ta provoni atë për 30 ditë dhe nëse nuk jeni të kënaqur, thjesht ktheheni Cosmodiskun dhe ne do t'ua kthejmë paratë. Ka pas sukses për 3 milion njerëz, pse të mos ketë edhe për ju. Por gjithsesi, përfitimi juaj nuk mbaron këtu. Nëse tani porositni Cosmodiskun, ju do të përfitoni edhe ngrohtësinë e lehtë për shpinë në vlerë prej 19.90 euro gratis. Kujdesu më mirë për shpinën tuaj, veçanërisht në këto ditë të ftohta dimri. Ngrohtësi i lehtë i shpinës Dormo Merino është i dizajnuar që të ngrohë dhe mbrojë shpinën tuaj. Mund të vishet me rahati të plot mbi apo nën rroba. Lehtëson gjendje reumatike dhe siguron ngrohtësi në pjesën e poshtme të shpinës. Mjaft dëgjuat nga të tjerët se si Cosmodisku ju ka ndihmuar në lehtësimin e dhimbjeve të shpinës. Tani është koha që edhe ju të ndani tregimin e njëjtë. Porositi tani Cosmodiskun dhe merrni edhe ngrohtësinë e lehtë për shpinë Dormo Merino. Falas dhe shpëto veten nga dhimbjet e shpinës.